Jemi konën tonë mrena qëtu. Edhe kanë dasht me ra pas bllokit e kemi pas qëtu që. Edhe na erdhi një pashi Cërmjonit a ja vron luft, na tha si rrini gati se sonte dojnë mi sulmu postbllokin e nuk dihet çka bëhet. Kemi najt tonë pa ra kërkush në gjumë. Edhe me 14 qershor a konë, kur erdhën me ra n'postbllokit, thanë jo, mos merrni kurgjo se na keni mu këty dëgri. Tonë jemi dalë me tesha të vjetra, se jo kush tesh, si duhet s'ka marrë. E jemi dalë e jemi hi n'mal qatje. Ma një mat mat, me deri më 14 qershor, mo tjetër në katon tonë në sa hikush. Jemi metë rruga, dikush. Unë e meta me do djem këtu se kënë lu që ky e ja dy a tre të mete. E ata tjerët i përzoni që të në shëmi. Pa i valla, shka kom me të thonë, vështirë a konë bollë. Pa hangër, pa pi, unë kom hangër e pi, edhe u kom thonë shumë kujna, se kom pas një motër në Cërmjen, shkojsha merrsha bukë aty, për me çu këty në djemve, po, i zatetsha dikon dikonën, ishin lodhë, ju jepsha bukë. Valla, ka pas vujtje boll, ka pas vujtje boll, po, Shka kom me thonë, valla, krejt, kur a vra një këtu, me dy djemë, që ajo më ka bre mas shumti. E tejet i prekur, ai rrëfen rastin se si janë vrarë disa banorë të fshatit Rakovinë. Ajo kon një farë vendi, ke bo një farë shlirimi pak, e ka marrë do tallë, ka pas një lopë a dy, një farë vendi një Jabllanic jetëshin, e për me ardhë me apru, a ardhë natën, ata edhe jau kanë zonë pritën. Se postblloki a kon qaty në kodër, edhe gjujtën ta i vranë babën me dy djem, edhe një grua, një burrë, një katune tjetër të Serbionit. Pesë për herë. Jo marrë qëtu, kurgjo, veç shkrum a konë bo, veni. Krejt a kanë pakallë. Valla ja rriti dha zoti, lëjëm të në hantë, patëm edhe një vlla për jashtë, ai na nimoj, edhe ndërtum, apet. Ja, më dorëzu se ku pas njetin. Se sha ma mirë për vrahë në krejt, si më dorëzu. Madje, ai tha se Mitrovicën e don me çdo kusht Serbia, pasi që pasuria më e madhe është aty. Sha zotë marrë bo tuta mos a shit herët. Që ti jëm kajt remna. Se me i kanë kap durt me hile. Pasunia ka është. Pasunia unë Mitrovicë. Ti merr buka shkretina sa dush. Po se, që shakon e drejt, ajo pjesë me konë jona dhe me dvezje bëja se shqiptarë janë të tonë. Me konë tonë, po, Herët na kanë coptue. E që shtë jemi metën.